Me rastin e javës së fëmijëve në Pallatin e Kulturës në Kërçovë janë organizuar një sër aktivitetish dedikuar fëmijëve. Mazlam Osmani, drejtori i Qendrës për Kulturë në Kërçovë për televizionin Uskana ka deklaruar se aktivitetet e shënimit të javës së fëmijëve kanë filluar me shfaqje të filmave vizatimor ku nxënësit e shkollave fillore të qytetit të Kërçovës në mënyrë të organizuar i kanë ndjekur këto filma vizatimor, ndërsa sot u shfaqen edhe dy Kino produksione të filmave vizatimor, por edhe një aktivitet tjetër i tituluar Së bashku rritemi dhe mësojmë. Me rastin e javës së fëmijëve, Qendra e Kulturës ka organizuar një sër aktivitetesh, duke filluar me kino projeksionet të filma vizatimor që në mënyrë të organizuar kanë ardhur shkollat fillore të qytetit dhe sot gjithashtu i kemi po ashtu dy projeksione kino projeksionet të filma vizatimor dhe një aktivitet tjetër dedikuar po ashtu fëmijëve që është i titulluar Së bashku rritemi dhe mësojmë. Në këtë punëtori do të jenë arsimtarët Lulzime Osmani dhe Kristina Cvetanoska, njëra e artit figurativ dhe tjetra e artit muzikor, që do të përcjellin të gjitha punimet e nxënësve të cilat i kanë ushtruar më herët dhe me këtë do ta përmbyllim një javë të suksesshme dedikuar fëmijëve. Po ashtu, gjatë këtij muaji, do të kemi edhe filma të cilat do t'i projektojmë që t'jenë çdo javë dhe besoj se do të kemi një muaj të përmbushur me plot aktivitete kulturore.